Influenceria shqipe Hysena i ka bërë një deklaratë papritur lidhur me këngëtaren Parashiri Simaku, duke ndarë me publikun thashë themet që ka dëgjuar për të në komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë një interviste ajo shpreh se ka dëgjuar se Parashiria ishte përmendur si një person që u merrte burra të tjerave. Ajo shtoi se ishte befasuar nga këto informacione dhe se kjo histori kishte shkaktuar bujë në komunitetin shqiptar në Amerikë. Kam dëgjuar që Parashiri Simaku ka qenë një nga ato persona që u merrte burra të tjerave, tha ajo. Mendova që ishte femër e bukur dhe kishte karrierë, por familjet nisën ta shmangnin dhe ajo u tërhoqi nga skena, tha shqipja. Ajo theksoi gjithashtu se këto thashëtheme ishin të njohura kryesisht për shqiptarët që jetonin në Amerikë 3 vitesh dhe jo për emigrantët e rinj. Më kanë thënë që ka ndodhur shumë herë, sidomos në dasma deri në momentin që nuk e merrnin më dhe ajo u zhduk. Nuk është e bukur ta them. Dhe unë nuk e pata të lehtë ta dëgjoja, përfundoi ajo. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.